Linja me kuksi nuk punon. Me Bajram Curë lutem, as me Bajram Curë. Shoqe, për kur mund ta bëj një thirrje tjetër? Direkt po gradeci gabina 1. Shoqe, e di si kam hallin? Atje në fshatin tim kur dimri është i keq bjen shumë artiqe. Më beso, jam i gjak të ngrirë. Po, të besoj, po s'di ç'të them, s'të ndihmoj dot. Kabina, Mimoza me Shkodrën, ora 10:05, e ardhur, Muhamet. Shoqe, ka mundësi të flas pak? Të mbyti ky isa me letra. Kjo letër është e fundit që po të shkruaj. Kam shpresuar se do të më kuptojë një ditë, por më duket se po të rokas në një derë të shudhur. Dimri këtu filloi për një herësh. Në vazhdoftë kështu do të jetë i rëndë. Dhe ti e di se në fshatin ton dimri rëndon më shumë se kudo. I Këshillit Ministrave të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Gjatë ditëve të fundit, në rrethet e veriut, ka patur rreshtje të mëdha e të pandërprerë dëbore. Në qytetet Kukës, Bajramcuri, Peshkopi, Puk e të tjera, trashësia e dëborës ka arritur deri në 2 metra. Ja që na njoftojnë telekronistët nga këto zonë. Sot, duke u ftuar me helikopter për në qytetin e Bajramcurit, ndeshemi me të njëjtën pamje. Si për kreshtave të maleve, syrit e zë shtëpi, stalla baktish, qendra shnetësore, të mbuluara me dëborë, trashësia së cilës arrin nga 2.5 deri në 3.5 metra, madje në curaj të epërm mbi 4 metra. Rrugët automobilistike kanë humbur në bardhësinë e dëborës. Sigurisht, kjo gjendje tepër serioze ka krijuar dhe ka sjellur vështirësi të mëdha si në furnizimin e popullsisë, veçanërisht në zonat e thella, po në radhë të parë edhe në jetën e njerëzve. Në trëmbe, qëfar shikoj ashtu? Fshatin. Sa mirë do të me mund të shtimër për natje. Flitani, flit. Është misi natës. Natë me mirë. Thank you.
Zili. E dëgjova. Mi se erdhe drita. Ku mbe kështu? Po ja si të them. Gjani motrës. Se ka drita, mami ka bërë kek, pisëm të ndë e ka rrut në frigorife. Mojti, kire nëzore gjithë sekret e familje. Shpirti dritës. Shikuj. Kamu bëni. Si e të mirë, mirë? Qëta më sime? Se më kërë të mbërë. Vë në van post. Kam tre ditë që s'po lidhem dot. Ku përpo që adhe unë dje, po edhe linja u shtërakut nuk punonde. Babi! Që do orë? Po fillon të atëri kukëla me prandaj. A, po. Për 10 ditë me radhë, këtu në rrethin e Pugës, nga ku po flasim, Debora nuk po shoj sireni. Trasia e saj në qytet brenda i kaloi të 2 metrat. Në disa zona si në Ball, Fiers, Art Milisk, Xhath, Berish, Mërtor e tjerë, trasia e saj arriti në 3 metra. Kjo rënje e madhe e Deborës e vështirësoi shumë gjendjen. Ndërprerë komunikacionin në rrugët Puk Shkodër, Fushar Spuk, rruga Minir Stuçit, Fusharrës Qafmali e të tjerë. Në 14 fshatra u shoqëtuan dëme materiale të shkëlqyer. Çnagjeti. Ja kaloi dhe internetit ku dinë. Rreth Pukës në 18 pritëre u ndërprer fokosisht energji elektrike. Në 17 fshatra pati ndërprerje të lidhjes telefonike. Ktu është. Nga bora u shkaktuan mjaft dëme materiale, por vështirësitë natyrës tani. Gjithë të kërkojnë telefon. Kush? Ati ishin në raste gëzimesh e fatkeqësisht gjendet gjithmonë pranë partia me shokun e vend. Po. Gjezairi. Mhm. Po ju dëgjoj. Ka qenë ndesh? Kush ju informoi për këtë? Po. Kuptova. Nuk di si të them. Koha është shumë e vështirë. Po, mbrisni. Çka ndodhur? Një grua shtatzang në Fis, që në Karant. Duhet nisur një helikopter. Gjaja, të vi dhe unë? Ku të vish? Në aerodrom. Ti the se niset një helikopter për Lajthis. Me këtë kohë është vështirë të ngrihet helikopteri. Po, dhe po të ngrihet, ty nuk mund të marrë. Ka rregulla. Po ti thua është ti, Gjaja. Ata nuk ndushtojnë. Një ditë tjetër, sot nuk mundem. Të lutem, Gjaja. Nuk e kupton që po të shmënda. Nise edhe vajzën, që nga rast tamam. Ata nuk e mban dhe u të shkretën. Ka nënën, babën, motrat, vlezrit. Po ka halë mërë burë. Se unë s'kam thoti. Edhe unë të miti kam ata. Dhe jam i shqetsuar sa më zbët. Po shtëpej, nuk vendasun. Po ti provoj njërë. Po mund e mirë. Ndryshe vetë kthehet, vajzë. E që punë. S'mjaftojnë halë të tjera, po ja dhe kjo tani. Ja, do gati. Gati jam. Ngjita ashtu kot. Jo ftofët është. Edhe dajti është mbuluar me re. Në dajtin e kemi barometër. Kur ai është i mbuluar me re, qafat e maleve janë të vështira. Për të mos qenë të pamundura për të kaluar nga helikopteri. E di. Prandaj dhe erdhët konsultova me ju. Kërkonin na vrisni me plumba pambuku, shef. Jo, nuk dua të vras me plumb pambuku. Unë e di çdo thot flutur është një ditë si kjo sot mirë. Dhe nuk do ta kisha hapur këtë bisedë, po të mos ishte fjala për jetën ose vdekjen e një nëna dhe foshnjës saj. Ha, që thoni? Provojmë. Do shte i gjejmë qafat e maleve. E, Sali? A i gjejmë do të sot thua? Shpresojmë. Po, ti ku shkon? Unë? Po. Në Gurabardh. Jam ndimës mjeke. Këtu kam ardhur në një kurs specializimi, po tani nuk rritot më. Mirë, zbrish shpesh se koha nuk prit. Si të zbres? Mua mirë që mu dha ky rast. Kam kaq ditë që e pres. Që nga çuditshmit. Çku ti don ti se bëj shaka? Asu nuk bëj shaka. Ju lutem shumë se po vonohemi. Ja, sa zbres kjo vajza poshtë.
Sali, letë vinë, nuk bëhet kemeti. Kujdes. Toti? Unë? Ja. Unë ngriva, sidomos nga këmbët. E, por e një, moj, Sofi. E, doktor, se vë sunu plaka. Së mund e ftotit, më kanë gjithë rrimë shoqë, sepse që ku martova, dridhe. Era po në shmën nga kursë. Qëto ashtë, mbej për logaritë dhe me kursin e korrigjuar. Kursi 34 gradë. Rrëj më turbulu se ajri. Mos a ndodhë gjakullin një ligave? Ti ndi që orientimin unë po më basë pa klerësi. Pas regulohës nuk lejohet fluturimi në zonën e akullimit. Leja regulohem. Po regulohet është ligj. Dhe ti s'mund qëndrosh pa më kujtuar atë. Shikoj lartësinë. Lartësia 1200 metra. Kursi 34 gradë. Në krah të majt duken konturët e një mali. Duhet jetë Kolosiani. Vonuam, doktor. Po bëhen 30 minuta i fluturohim. Çdo minutë vones është vdekje. Nga që fshati? Nga gura bardha. Nuk kam të gjuar ku bie. Po si të them? Ja këtu poshtë nesh duhet jetë. Nga eri se kuptoj ku ndodhem. Po mirë, si do të shkosh ti deri në fshatin tënd? Do ta gjej mënyrën. Mjafton që jam këtu pranë. Ti e fejori? Ja. Po sa vjeq je? 22. Si kështu? Ju këtejnë përgjësi martoni shpet. Ja gruaja që pret lindesh 19 vjeq. Po ku e di unë? Nuk jam fejuar ende. Po ndonjë djala ke? Thank you.
Përse erdhe këtu? Të jap pëlqimin për fejesën tënde. Po... Unë prita ka qëko që ty të thoshe një fjallë. Njëri u thot shumë edhe pa folur. Dhe ne diçka i kemi thënë njëri tjetrit. Po kjo ishte diçka e pa qartë. Që unë nuk dija si ta thërisja. Tani e kuptoj edhe unë se ishte diçka e pa qenë. Vërtet me ndonë kështu? Se ti nuk me ndonë kështu. Një kuqe. Verifiko vendin ku ndodhemi. Arritëm? Thuaj se arritëm. Po kjo është një kuqe ç'është. Jemi në thomajt e lajfisës. Mbi fshatin Gurabardh. Mbi Gurabardh? Po kjo është fshati im. Vërtet, mbi të që në kemi. Rufeja, jam 24, si më dëgjon, Mari. Rufeja, Rufeja, jam 24. Jam 24, si më dëgjon, Mari. Nuk përgjigje. Të provojmë të ulem. Ka rrezik të mbesim aty, të mos ngrihemi dot më. Po edhe kështu sikur s'kemi parë gjë, nuk mund të kalojmë. Ua, mbi fshat paskarë në Orteku. Shikoni shtëpitë rrezmali të shkatruara. Dikush kërkon ndihmë. Ullu një, lutem. Duhet që ndrojnë. Nuk shi njëzore t'i braktisësh. Më falni, por nuk kemi ko për debatë. Kam frikse do t'jemi shumë vonë për një lajthizë. Po të vonojmi dhe pak në një rast si ky për cilin jemi nisur, do t'jetë gjithë shka i kotë. Ju thoni se mos indrimi që nga që njëzore. Po valë mos arritja t'e kajo grua dhe t'e kaj fmi që mund të mos e njo më jetën që nga njëzore? Ha, pse s'lisni? Po shi në lënë, nuk është? Sillesh e sillesh qark vetës, sigur e ke parë parë që i bën helikopter. Mirë atë. Sigur kam i përpërët parë në helikopter. As duart, as kam nuk mbejnë. Salim e drejtim në helikopterit. Një Ortek, a e dini që është një Ortek. Po ta dini nuk do ikni kështu. Po kjo është e tmerrshme. Po më zbrisni mua të paktën. Pse bëni si kus dëgjoni? Të lutem nuk të drojë jotë më. Ja tërpove fare. E reqarjet e tua në duhet dhe. Rufeja, jam 24, si më dëgjon, Mari. Rufeja. Rufeja, jam 24, jam 24, si më dëgjon, Marja. U bërë 20 minuta që nuk po lidhemi. Provoj edhe njëherë. 24, 24, si më dëgjoni, Marja. Këtej,
është ajo? Po, me ne. Është nga Gura Bardhë. Atje kishë rënë Orteku. Që tua buri dhe, për ne pas mi qenë të ju gorit. Ore që, urna, njëllë njëzit e fshatit dhe o bura për Gura Bardhë bashkë me vajzën. Një dashba. Gati, doktor. Erdhe. Nga bani halalë vërra, se ju futëm sikletë dhe ju, po s'kishim ka jamanim. Fëmine pare kemi. Fëmine pare kemi. He, doktor. Rëndështë. Kemi ardhur vonë. Duhet operuar urgjentisht. Do është afmija, por edhe vetë lehona. Doktor. Ju jeni shoqi? Po. Nuk ka rrug tjetër. Këtu do të operoni? Do e mos këtu. U thashtë të përgatisin dhomën për operacion. Nuk kemi si veprojmë ndryshe. Doktor. Sa mund zjas operacionit? Filoni. Tani do të flesh, prandaj numëro. 1, 2, 3, 4. Ajti roj. Me e gjatë. Falim dhe.
Çfarë ka, doktor? Duhen çuar urgjentisht në Tiranë. Zbatu me zëborës o birin nës. Se më nës. E lash në gjumë ku shko kam po. Baje vete. Ja ku është në gjetëm. Mera, kujdes. Mera, me kujdes. Kujdes, kujdes dorë. Baje. U gjik se më nës. O se më nës. O t'jali në mamua. Birë këtu. O t'jali me ju në balë o shpirt. O t'rite në nës. Bajt keqe në kujna po, po. O të keqe të natë. O zogu i në nësë. Tu. O të në dvore këtu. O zog. O zogu i në nësë. O të një vetë. O të që ka e bukur. Të janë bërduar të kalkanë o pishë. Hej, hej! Kazan ortegu të kstalat isër! Trici të pëjme t'jallin. Ta marim dhe ta vendosim në një dhomë pas jarë. Duhet ulemi këtu. Si thot? Thash duhet ulemi këtu. Tani aty nuk na pret njëri. Qilimi është haruar mbi të bërë. Ne i zgjënjëm kur kaluam pak më parë. Po duhet ulemi patjetër. Ulja jonë do t'i zgjënjëm tepër. Ti ishe me një nga helikopterët e mëdhenj ndryshonte puna. Ç'mund të bëjmë tani ne për ta? Si ç'mund të bëjmë ne për ta? Unë jam mjek. Në këtë fshat ka nevojë për mua. Zbrit për një mua këture, ju vazhdo një ullë. Po ke grua, nuk është rëndë? Vanessa, nuk e rezikon jetën e saj? Pas e kush do të merë me të kusë bëjës në aeroport? Rëndështë, por do të uali juve. Sofia do kujdeset për të derin Tiranë. Ju besoj se do të mbrin një shpejt. Ka gjithë do të bënde kushdoj që tishe në vëndin tuaj. Zbëng shumë, Betrej. Do t'ulemi. Po a mund t'ullim i pashesh mbi një qilim? Ka rrezik të mbesim gjithë aty. Njëzet e gjashta, jam Rufeja, ju kuptova juve 26. Njëzet e katra, këtu Rufeja, si më dëgjoni, marje. Unë 24 ju dëgjoj mirë. Njaftoni vendodhjen tuaj 24. Ndodhemi në fshatin Gurabardh. 24, tani më dëgjoni mirë. Agregati në rregull? Gjithë
Gjithçka në rregull, Rufeja, detyra u krye. Nëna dhe fëmia kthehen me ne. Në Gurabardh ka rënorteku. Mjeku kërkon të zbresh. Le të zbresh. Ju kuptova drejt 24. Zbrisni mjekun dhe ktheuni në bazë. Unë 24 ju kuptova juve, Rufeja. Jaftoni në spital për mbritjen e pacientëve dhe të bëhet gati një helikopter transporti për Gurabardh. Si urdhër. Çfarë lindi ajo gruaja? Djalë. Si është kjo jetë? Njëri humbet në borë, tjetri lindë. Kjo është shkolla. E kemi kthyer në spital sepse qendrën sanitare e shkatroi Orteku. Kemi një infermiere këtu. Po ç'mund të bëj ajo vetëm? Ti shiqyr që na erdhe ta paçim bërç. Kooperativat bujqësore dhe këtë rrethi vijnë në dispozicion të rrethive të veriut 565 krer baktiti imta, 200 krer gjeve, 160 krer dera, disa qindra kuintal mis. Kjo është infermiera jonë, thotë. Ulove. Ku janë së mërët? Këtej do. Vdigja. Marova. Këtë ka plagë në kokë, doktor. E shikoj. Vazhdoni mjekimin e plagës. Pa. Ka pasur vjella? Ja. Duhet mbajtur mbi kyrje. Të dhënë? Po, shumë. Po që tje ke hatak shumë, doktor. Nuk tje atë ke kjo. Do të kaloj. Kur do të më kaloj? Kur? Kur do të vdesim të gjithë? Ma mirë të kishim vdeket, kishim shpëtu edhe ne. Se sa kështu. Mes ti që ameti. Pa na me pa nishan. Tani po e të pranë. Nuk t'ka hjetë alëshosh vetën kështu, he burë. Ty ka fraktur kërcini. Ako... Dë vizit pagishat? Do t'a qërë në spital. Po kjo vajza që farte? Që farte ti? Si kjo e? Êshtë e modra, doktor. Ka ndënjër 2 orë në Nortek. Kur e në zorëm, me zi e solëm në vete. Por ja që tani kam bedru kështu. Mos u mërzit. Është e tronditur, po do t'i kaloj. Me gjitha të do patur kujdes. Po kuj kapeta një shfarka. Në më dorën. S'dua. E pse këshu? S'kam gjef. Po do minku e paske. Apo t'ka humbur dë borë, e? E paske i na gjagjika një unë, e? Po. E pse këshu? Sepse e mëse u zëmë, së këndaj. Po ja, doktor, kishtë e rënë gjua brënda dhe u detyrova. E paske i shpëtuar. Ka të sëmurë të tjerë? Këte kemi një që shumë më ndër ta. Qo, Ganit, kanë ardhur 30 nga fshati Uramadhas dhe një repart ushtarak. Mua do të më falin, doktor. Ja, doktor, ky është. Ka fraktur të brime nga ana e majtë. Ankohet për dhimbje të forta mesi. I fashova brinjët dhe i bërajmë qetësus.
Duhet bërë një qetësus tjetër. Kush është? Hape, dua të shoh pakisën. Miku ka urdhëruar të mos futet njëri. Drita ti këtu? Si është Isa, doktor? Qëfar dhe? Ju pyeta për Isën. Keq është, Drita, keq. Ka thyrë e brinjësh. Kam frikë dhe për një dëmtim të shtyllës kurizore. Desha të them diçka. Çfarë? Për Isën, doktor? Po, për Isën. E di. Isa është rënd, doktor. Po... Por unë e dua, doktor. Thank you.
Kush na erdhi? Mirë. Mirë, mirë. Mirini. Si jeni, mirë? Mirë. Po ju? S'na rrije. Po rregulloria? Erdhëm shoqërues me që unë njohëm me këtë teren. Po shani si shkoi? Mirë. Mirë. E shtruam spital. Shumë këtë drejt. Apo. Mbaj të kutin? Po. Ashtë, kapë në kutin. Kapë një. Mbaj dhe. Mbaj mirë. Kapë qikë bata një? Kujtë e fa në tjere. Kujtë e fa? A, shto. Mere thesin, mere. Pasaj. Si, nuk po vini. Të dëmtuarve u kam bërë qetësues që të mos andjej rrugën. Në ndëborën e ushtekut ka akoma njerëz që nuk janë zbuluar. Na e bani halal, borë. Miru pafsh. Miru pafsh. Miru pafsh. Miru pafsh. Miru pafsh.